Çuna dhe goca, ju kam marrë, jena këtu me 4-5 veta dhe du t'ju prezantoj pak gjithë njerëzit që unë kam afër. Tashi, ky është Aureli. Ky është Aureli, për ju nuk e di e njihni apo se njihni. Aureli. Kështu që Aurel, Po shkojnë Durrësit për momentin. Për prezanto, hiqe pak cigare dhe prezanto pak këtyre njerëzve që nuk njohin. Rri serioz, Unë jam Aureli, jetoj në Durrës. Po shif jam këtu, i shif. famshmi, jam i famshmi në Durrës për momentin. Aha, tregoj ato që je nga Tropoja, çka ke Jam bërë, nga Tropoja. si ke ardhur deri këtu, si ka shku jeta jote, kështu gjërash. Kam bërë tre plagosje gati për vdekje dhe dole si pagujti ai shoku im. Tha se është milioner ai shoku im, a kupton? Po? Edhe? Sa Tani burg, jam më i famshëm. sa burg bëre? 3 muaj. 3 muaj burg. Tani kam 4 muaj që kam dalë. Për vrasje? Për plagosje. Tre plagosje? Po. Për çfarë ishin motivet e vrasjes? Për burrni se më shajtën. Ç'a të thanë? Më shajtën nga mami, nga motra. Edhe ti ç'a bëre tash? I vrava. Të tre. Quaj i plagosa ma. Një Dorës. javë, një javë një ta mas njërit, apo e plagosa ata. Aha. Mas ja 4 ditë vrava tjetrin, A, po, birra. 5 ditë vrava dhe tretin. Katër birra. Ata plagosa tretin se. A, dvogla. I ka jeta këto që më. Bëre 4 vrasje, 3 vrasje. Tre. Vrave njërin, nejte javë kërkim, vrave dy tjerët. Po. I të tre në koma. Po. Po masi që ndodhe këto, tashi sot që aktualisht që flasim, a i ke mbyll problemet me hasmin Po, e këto i që me i kam mbyll, po. Si e mbyllët muhabetin? Po. Na mytëm që duhan Nori. Ta na e bë Allah, tha se. Veç le këtu mrapa, këtu, veç mos i nxirr birrën Na e këtu se bë na e ka. Allah, tha se po nuk njifshëm, nuk njifshëm. I vrave ti ato dhe të thanë na fal që na plagose. Po se nuk njifshëm, nuk njifshë çfarë u bie. Okej. Që ke i veprës. Ah, po. Histori e gjatë vëlla. Okej, do me thënë edhe si përfundim pastaj, si ndodhi Aurel që na trego pak si ndodhi që u bëre i famshëm, që je personazhi më i Pa famshëm. isha të fut që kot, unë na psha live isha si për herë, Po? edhe futa një degradus, është një degradus. Okej. Edhe Do pa më mendjen. Fillon të shajti thesha degradusi apo më dukesh si tjetër më thash. Edhe më fillon të usha në aty, ja 10 minuta të usha. Po. Më pa erdhi o vllai e tha, më fut pak, tha, më fut. E fut atë unë. As po shifsha koment, po mi te zari, se e kisha dhe telefon Samsung, po u tërbova, se Merë. pa të ny 1000 e sa veta. Një sekond. Edhe më pa e futa o vllai, Prit, mos bën na shajti të dy ne. Shajti mbrapa. Si, ti e po e shaje, e ti futë vllai për të fortë ju shau të dyve. Po më pa shajta, e shajtëm dhe ne. E doli mbrapa pjesë e piti. Më pa erdhi o vllai e futa më. Futi gjasë ai që kishte atë ato, ai Fut isha vllai, këtë fut ata dhe na shau të dy. A ke kemë të birrën? Për ty. Merre, po na bëj gëzuar kështu anash kamerës. Merre Të birrën. bosh Se pi birrën. Po, e morëm tash, po pi kjo burr. Tani çfarë the pi birr tani? Po pi kjo burr, kape, merre, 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 ule dorën poshtë tavolinës. Po e kështu, kape, kape kështu. Oh, Tashi, vazhdo pak historinë. Olesja. Veç nxirre birrën. Mos përmend emra se na shmene moj lop, dreqi, budallashk. Harrova. Aha, Ha. historia. Harrova. Pastaj Ku e lan? Dhjera. që i the ti pra që shkove te hoteli ishte me këmbë përpjetë kjo. Oh jo. Dhjera. Që hyni u shajt aty. Pra po që hyre u shave, shau dhe ty dhe o vllai. Po. E mrapa u futa me o vllai mrapa. Unë ja çova se më tërbon dhe telefoni atëherë mu. Edhe mrapa u futa me o vllai, u njoftëm kështu. E mrapa filloshim kështu të bëmë apet. I morën numrin e telefonit tu, mrapa më erdhi njëri, më mori me skem numrin e to e shata. Kë? Mrapa më shajti edhe mua jo vllai. Prit, prit, tash i erdhi njëri të mori numrin e o vllait. Po më mori kështu me skem ose unë. Po, tash i ky shau vllai, o vllai shau ty. Mhm. Ti deri këtu prapë s'ke qenë i famshëm apo jo? Apo ke qenë? Mrapa kalun ca ca javë, mrapa mrapa më futi në live ai o vllai, më kërkoi falje edhe Shkova te shtëpia ditën ditën tjetër, te shtëpia o vllai tu takova. Mhm. E tu tu bë live, ne tu tu bë Në sa veta kishe live atë kohë? 50, 100 apo më pak? 200, 300. Ndonjëherë. Tani ja ja mora famën o vllai tani. Po. E gabita. Okej, pastaj si vazhdoi karriera jote? Po ta bëj prezantimin të shkurtër. Po jo më shkurtër, du ta di me detaje o plak, se është Është A histori. ke Ditë çfarë? Shimerikën. Jo, jo, pusho. Si vazhdim. A, Vazhdo pastaj historinë, si vazhdoi? Si vazhdoi? Ha? Si vazhdoi pastaj më mrapa? Deri këtu ku je sot Po, duhet. më pa futa me ty unë se ma bëri një ditë një ditë përpara ti se do të fus live se e gallap se kështu. Do të fus sot darkë të mapet akaunti i madh. the. Atëherë thash- a atëherë s'fute ditën tjetër më ke fut. A të thash do të fus live se më vjen keq e çuni mirë du me di mu A, veç mrapa veç kur- veç mos më Po shaj. tregova unë që që ka bë vllai, mrapa të erdhi keq ty, e mrapa po bën depresion o vllai, mu të më sham, mrapa se morën telefon të erdhi te live. Eri shoku im mrapa. Tha ç'a për presion. A të thash do të bëj të famshëm për 5 ditë, a të bëra për 5 ditë famshëm me 1000 veta live me 2000, na 400.000 meme, na 500.000. Po. Pastaj vazhdoi të pa njerëzit shtëpinë, u bë shtëpia jote erdhe këtu ku je sot. Tash si duket vetja tash që je i famshëm, a ke problem kur del rrugëve që të shohin njerëzit shkulin flok për ty gocat bërtasin. "Aaaa!" Edhe të Po kërkojnë disa më foto. kanë inat më me miq. Të kanë inat. Të e? miqëzor. Të kanë inat, Po, e? disa më kanë inat. Qa thuar? Kanë shumë inat? Tashi, do bëjmë një gjëne pra, për këto inatçi. Në moment kur të mbyllim live-in, do bëjmë një video. Si mund ta bëjmë një video ne për këta që na kanë inat, ta postojmë te profili. Si thotë? Si? Tashi ka dy mënyra, o do dalim do bëjmë si të fortë, si serioza, tu ne kështu veç do hedhim ne një video në histori pa fol, të bëjmë kështu. Ose, po jo, jam të fol tamam tashi mos ta dra, o do dalim të bëjmë kështu si serioza, si të fortë që ta kem frikë. Ose do dalim të shajmë, kush na shan themi do bëjmë kështu kështu, kush mendon se Ja, ja, thonë si shaj vetëm kush kur që i kap të shtëpia më. Kush? Shkon i ka të shtëpia. Po. Okej. Kjo me shapa ikin se është e kohë. Atëherë të bëj një pyetje Aurel, si Se ka dhe djalë. njerëz, ka dhe familjarë aty. Bravo qoft, bravo, bravo, bravo. Ai, Tash burra. gëzuar i herë vesh për këtë që ke Po, thënë me rob. Vdek plaku. O si ka fol tamam si burri i madh. Tash i gjë Aurel, ça mesazhi ke për t'i dhënë rinisë shqiptare që t'i vëm kapitullit? Si? Moshatar Ça mesazhi do me i dhënë rinisë shqiptare? Që me, me punë Një mund të sekondë, arrish një sekondë. gjithçka. Çfarë lexon ato në televizor ti? Ha? Jo shif tu, jo ti, mo bëj me ile, mos shif lexon. Mirë, po. Ej, po na hale kakë. Çfarë shefa ne i drejt? Okej, hajde. Kam kështu, kam emocion. Ah, e mo, po mos haj karje, por se 2600 veta ke. Se s'kena internet. Ha, vazhdo. Qa mesazhi ke për rininë shqiptare? Që me me Veçanërisht. punë me, me punë arrihet gjithçka. Thu ti që me punë arrihet gjithçka. Po. Po ti thot qa pune ke bë që ke arrit deri këtu ku je, thot njëri. Po punë, kam hy live. Edhe kam bërë gallata që jona kështu. Edhe Ja, që Tashi kam bërë- Aurel në me këtë që ke, famën e ke, shtëpinë po e bën. A ke Po. plan të martohesh, të krijosh familje, të bësh familjar? Po, Ke plan të martohesh. po. Okej. Në një gjë të Do fundit, ngelem gjithë jetën single, po po, në një gjë të fundit, Tani të martohen na. në një gjë të fundit, Ha? në një gjë të fundit, Ja, kaq, kaq. Kaq, atëherë kalojmë te mafia po te Riga. Më tek mafia. Hajde mafia. Ha, Çohu çika Aurel, Po. leja pak venin mafias të prezantoj mafia ka herën e vjet. Se ky mu di dhe anglisht ky pjelli, sa se si është bërë si Drogbaja me këto flokë. Edhe unë jam anglisht. Di dhe ti? Are we doing it Ro. again? Unë herë me këtë anglisht. Hi. Hello, where from? You from Albania, Are you you? doing the bagging? Yeah, yeah, no. What are you doing? What in from is that? What do you think? What you doing the finger Alexander? Hassan What the do you bag. think? No, no, no. What it is? Are you doing the live and TikTok as a bro together? Where you live? I will live on TikTok so better you go. Yo, where you live? I will live lucky. Qa po Ti ku jeton kjo sot? Po ma anglisht për po të flet. Lucky, Ku jeton? A, ku jeton? It's A ri Tiranë. lucky name lucky. Tiranë, a jeton Tiranë. What to do in Where do you Tirana? live? I will live lucky back in the Ej, sword e leg. ka dhe gjë të mirë mafia me rob shtëpie, se flet dhe me theks. E, Allora, e flet me the theks shumë. Me mirë se Brazirin s'din. Gjoje çik. Well, listen to Brazil phone Aladdin. I speak in do el roast bagel. Okay? You are crazy. You are crazy. No speak English, no good speak English. Pa shkollë, No, no. This no You are error. so crazy. Yes, bro. No, no. Okay, okay. No error. This Ja, rob të nxehemi. is no error. It's no other, s'ka. Jo, motre angles ja përkthen. Ju e i Po të pijem që qatë e vele për Ej, bukurit veç mos jep një birra para këtu se na nxorri Atë po tabelën. thej, thej, Tash i vazhdojmë pak me Big Mafian. Big Mafia. Atëherë Prezantoje. prezanto pak se si ka nis karriera jote nga zero deri këtu ku jemi sot fiks te ky Okej. fshati në Lushnjë. Unë tani po boja një ndërtim si fillim. Po ndërtoja diçka për ditë. E, e, publiku, publiku. E, publiku, pushoni, pushoni. Unë po bëja diçka për ditë, kam qenë bari për ditë, po e ndërtoj atë, e pastaj erdhi shteti, më kapi, edhe më tha quhet ndërtim pa leje. E më futën 2 vjet burg. Pas që dola, mora pak emër, thash po futem Si e TikTok. more këtë emrin? Se Nga burgu? Po. Ah, gjasme ke bërë burg, Po, okej. gjasme edhe u bona dikushi. Edhe aty pastaj i shika Okej, na trego pak për atë dy vjeçarin burg, si ke kalu, se jam kurioz. Fillim ku ika, në burg, më panë mu për qanë ke hy, më pyetën, ishin të interesuar. I thash, desha më ndërtu për dhit, i thash, një kështu me mur edhe më futën në burg, i thash se ishte ndërtim pa leje. U quajte si ndërtim pa leje, kishte dalë atëherë, ishte ligji i fortë, më bën burg. E më rrëzun ato, pastaj fillova unë Fillun ato e përdorur me qa lash, më thanë me sapu apo me shampo. Zakonisht tash lahem me sapu. A kupton se fërkohesh, e bën atë tylin me sapu e fërkohesh. Edhe pastaj Për çfarë kam pyetur këto lash me sapu apo kot? Nuk e di, kështu Dhe. thjesht ma bonën si pyetje. Unë i thash me sapu. A di ti psa se këtu rëshket sapuni? Ta për rëshkitit e kapi thash se s'ka nga shko. Okej. E mirë, kujt ditë pastaj unë tu la kështu e më vjen njoni e më tha si e më tha mirë, i thash unë. A do ma bësh i- do m- do marrësh pak bluzën tha se e kam këtë teli. Tha i ty. Unë me drejt po i thash. Deri- Shko ja marr bluzën, ja qova pa të keqe, kupton. Fillon një tjetër, më tha pastaj të nesër një moj çik më atë, një moj, pastaj fillon gjithë. Unë fillova të thash çik. Do me thënë ti e pas ke bërë si sheiku, i pas ke nimu për respekt, i bën pak Gjithë, i vlla, bën pa pak të kafe keqe. për respekt, lan pak dhomën për respekt, lan nen për respekt, bën gjellën për respekt. Pa të keq. Po, para, I një para, moj këto para. pa të keq, e pastaj to fillon duke më gjujt. Më gjujtën këto në burg mu. Qa thua? Po, aty pastaj u Sa holl flet? njoni, u holl njoni se mu i keq. Okej. Tha, Big Mafia, tha, që sot e tute, tha, s'do merret mas njonin mo. Do merret veç me mu, tha. A do na sjellësh edhe i çik kështu, e ke benzina sill edhe i çik kështu krip me rigon edhe i çik prap. Edhe u fillova duke u marrë me atë, pastaj mas që marova burgun, Si harroj njeriu kështu si si çka do të Zari, Ë? si i thënë. A, do si tip zari në burg. Po, e kuptova më mrapa. Se Pa? burga fillim më burg Po tani. çfarë bëre pastaj more zemër ti aty? Pastaj e kuptova që këto ma kishin me ile. Po. Kur i ktheva unë i gjuj njoni që e pash që ishte mu teli më i kput aty i gjujta. Thash po po kështu ke ky, a kupton, po marr emër nga ky. Ja futa unë në shpull aty ta, e morën vesh gjithë burgun. Okej, leje mirë. Ka gjujt filani, tha filanit. Kush than ai që ne te rrobat? Vdekshin rob. U qu njoni pastaj o Big Mafia tu më respektu pastaj këte. Ma kapi qik bluzën i thash dhe ati se e kam net këtë teli. Filloi ai tu marr mu e Allah të mor bluzën tu më nimu këte pra ne pastaj kur dola nga burgu, dola kështu e pash që kishit fillu me rrjete sociale. Mërshe leka, ku di unë, u boshe mu me fam. Fillova duke bërë video me karrierën tim, po nuk më shkonte të bosha si i keq. Sepse po të bosha si i keq, po të dilsha lart prap një nga i që do më rrifte, e pranoj. Pse fillova duke u bë humor. Me humor aty fillova me video, me gjona. E, mbas sa kohësh pastaj, aty në lagje, unë fillova duke bë diçka tjetër. Thash po merrem me biznes papi lokali gjo, kështu skedina që janë këto. Aty pastaj, aty u dhim si qik, se më erdhi njoni, a si që më kapi ai. E në gjoni një si që më kapi, rob. Më tha, ngjo këtu, tha, e ke hapte lokalin, tha, shumë shpejt. Ke për ta pagujt, më tha, mu, ku e hape lokalin. Okej, thash, okej. Dhe e shofim, i thash atit, se unë sa kisha dal nga burgu, më burg. A kupton, dhe mu hap emri. Vjen mua i ke lokali, ma dogji lokalin, më rrafi, më rrafi mua i. Pastaj, aty, u ndava nga jeta ime, fillova duke u njoft me i gocë, po kjo goca ishte e dikushit vllai, ish motra dikushit. Ai kish biznesin motror, kishte biznesin e pikës së egrit një, pikën e egrit, bidonave, kanaqet që janë këto i çojnë vetë aty, vdek qinë rob, vdek goca, i çojnë vetë aty. Ky ishte pronari i pikës së egrit, ky ipte dumduma, biçikleta njerëzve. Me qera apo kështu? Gjorë vlla, ja ipte si si punoshin ta sillshin ke pika këtij madhit, hekrat, kanaqet. Prandaj është jeta hierarkia, kupton ti ky masi për të fortë atë të fabrikës së egrit, fabrikës bidonit. Ej, e një gjë që ke pas fiksim, që ke pas ëndërr me bë gjithmonë. Çka ke dash me bë? Që kam dash të bëhem, Çka ke dash të bësh për jetën tate? me thënë drejtën këtë, isha pronar dhe unë. Ku ça pronari? I pikës të egrit. Sepse janë ca këto që bëjnë port, vinë të punojnë ke unë. A kupton? I pikës bidonave, pikës aluminit, a kupton bakrit. Qa janë Okej, vazhdo historinë tash e bu le këto se për çfarë dole këtu, trego si e bëj famshëm o vlla, le këto. Po pra arrita me videon. Okej. Nga videot, fillova duke bë video më shumë, postosha më shumë edhe kur dola pastaj e kuptova se ç'a ishte fama. Filloi duke më pëlqyer. Fillon gjithë to, u Big Mafia ne, Big Mafia këte nga videot se shkoshin shumë shikime. Unë pavarësisht nuk i vesha re, posto video, na kupton. Po ku dilsha më lart, unë njifshin njerëzit, a kupton? Edhe e kuptova vetë pastaj që ç'a ish fama, aty fillova duke u njohur. Dola, mi pi vetja më qef, pastaj mora kot. A kupton, fillova veç me video, fillova duke vesh tu bo, a kupton, a, sa do lek s'kisha, po prap e mash atë rezultatin sikur kisha lek. Dhe dhe i i veç aty aty le edhe tavolina aty. E kështu. Kjo është histori prekse vlla, po ta dish. Kam vujt shumë. U martova, bona i goc, pastaj bona dhe i djalë. Mafia. E lash. Can I ask you can I ask you something in, in English language please? If you ask you something Qëllimin, ja dola me zirë ja kam dalë, derisa arrita bleva një telefon më të mirë, fillova me karrierën time, me videot, me gjonat, Okej. bona i çik lek, pastaj rash prap grop. A dojnë edhe bagën, që jeta ka shkallë. Okay, you want to buy a you want to buy a one car or something for yourself or Ah, weather car is the maddest better wetkin the style a doing a fucking dance when I'm door the back a standaller a begging a well lad a dennis center. Zakonisht edhe shqip nuk di të lexoj, se qa janë ato aty, se qa thonë njerëzit nuk e di. A zedder doing a begging. I don't understand. Understand. Ja, dhe dhitë e mia ndjegën sedër. Tash u prezantove, ky ishe ti. Yes, bowen e lagën. Okej. A Thuj, fundë dhe Jep një mesazh në gjuhën shqipe dhe një mesazh në gjuhën angleze për gjithë ndjekësit. Okay. Red Bull as the better. Red Red Bull wasn't the standard Por bull. kthe, tash i thuj shqip. Po pra te po them. Jo, jo, thuj mesazh tjetër shqip, se anglisht e kuptuam në Europë Ta anglisht. them shqip. Jo, jo këtë që the anglisht, thuj gjë tjetër, se këtë anglisht kush e kuptoi, e kuptoi. Ah, okay, ta Ja, them shiti një pyes, mesazh ja, shqip. shife se e kuptojnë këta. Ku- O çuna, ç'a tha ky në anglisht? Një sekond. Ja, një sekond. E di unë burr. Po e di në anglisht e luaj shumë mirë Jeni sa. njerëzit më pozitiv. Pozitiv, duhet Prit jeni. një sekond. Jam gay thot njëri. Mos Sa që thot jam gay. çai, ç'a tha ai çai? E, shikon, e kam kuptuar gjithë më burr, si thonë gjithë ç'a tha, ç'a tha, ç'a tha, e kupton? E gjithë e kam E se ti kuptuar. qa tha, tha jam gay. Tash i vazhdo, vazhdo e, shqip, jep mesazhin shqip. Tek life për momentin janë njerëzit pozitiv. Respekte. Po Jepi mas- mesazhe. Po pra, bëhuni njerëz pozitiv, ecni përpara, punoni, mos rrini ju adoleshentët të shajt kot tani shihni këtu, këtu vini qeshni, futet ndark e shani nga rob, e shani nga raca. A kupton? You go in a bag. Go tash, go se na çfarë ka. Go, go, go. Go in a bag. Hajde ti, bravo. S'kam nevojë për prezantim. Hajde më ti drejt. S'kam nevojë për prezantim. Hajde këtu më shush këtë. Prezenca, atentate. Hajde këtu më. A when is? Hajde se ja futa dhe i birr tjetër unë. Do të rova pastaj. Si jeni mirë? Ja. Tash i maj pak atë, maj pak gëzuar vllai. Maj pak atë pozicionin atë thuj. A të keni ju gjeshtin e? Ai era qep vjetër ai. Po pse është vjera qep, mos sikur ka marrë qep. Era shpive. Na bërë vërdengën. Sikur kena hëngër qep në qoftë ça tipi. Si me fol kur ke hëngër qep sa do të gojë sepse. Ah, fito ti. Ti ha urdhër. Ha me fol. Njerëz si jeni, si dini dhe unë kam bo një pesë vrasje para 5 vite. Ata shi e burr bëj ma bëj tamam se ke ke njerëz live ke 3000 veta duke të pa ke 3 veta këtu 2 atje 2 atje. Si hynë në rrjetet sociale. Aman, po s'vur do se aman kjo qepo në. Hajde tani. Ka humbur ky dreqi. Prit tashi, njerëz, si jeni? Unë jam Erika, edhe historia ime me rrjetet sociale nisi kështu. O, futa në për rrjetet sociale, o, mori dalldisje, mu ju e keni parasysh se unë kam qef me u reklamu pak si shumë në për rrjetet sociale. O, nisa kështu unë, avash avash, pastaj njofa Grecën që pa pak qef tani për momentin. Edhe, ë, dolim, jo kush është më i famshëm ti apo unë, a kupton, u zim kështu me Grecën e dy. Jo ti, jo unë, bab dy, pa kupto. E, mi, them, na i futën në njëherë live, shohim kush njihet më shumë ti apo unë. Lëvizje mashtruese. Me trupin tim. Thuj pra Greca më vlla Ja, fan, shqip na fillova në jetën smuri. time karriere duke bërë live me Pse Grecën. keni turp ta pranoni me vlla që ju kam bë unë. Po ti mos ha qep pirë se na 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 smur. Aha, prezanto. Edhe pastaj kështu muhabeti o njerëz. Kështu. A shef si po të shohin dhe njerëzit nga telefonat tjerë ne. Ja, shif ai tjetri na. Shi ti, shi ata atje, e shikon ata atje. Po, Ja. wow. Shi ato gocë, si veç rrin shohin, bëhem me to përshëndet. Goca. Goca. Kur ta gjejë në televizor mbrapa. A do ikim tash e plak ikim Berat. Po. Ikim me ne. kena do hajmë atje në Berat, e shtrojmë. A ikim Berat me ne qytet ne. Do hajmë atje urën, na marrim drona me vete. Apo ikim Belsh. Jo, jo, më mirë bëra. A të ikim herë qendër të Lushnjës? Shohim herë në Lushnjë, mu të sheshi, mu në qendër çfarë bëhet? Ja, më ikim Berat, atje shtrojna me me pula, me gjona atje. Ikim Berat? tek tek Kalaja. Kush ka lë? Apo jo, Berati. Kena Okej, hyrë ti do atje. prezantohesh në Berat. Do japësh Po, prezantimin njerëz, tat jap live. tamam prezantim. Po kjo Sara. zakonisht e jep në komë, burr. O çuna, futeni o Pinjoll, bëje pak pin Instagramin tim që të futem live rrugës. O Pinjoll, bëje pak pin Instagramin tim, Greca Viz poshtë 11, jemi live në Instagram. Po më bëni follow se nëse s'm keni follow s'ju del live se e kam për close friends-at, nuk më shef dot njeri. Shif, dreqi. Mirë ke bë kështu. Kush ka hongër në Pa një kot, shif? ne do Po e kam bërë vlla, edhe story mos ma shef dot kush që më ka Aureli. follow. Gjysma. Pak Aureli. Story që du unë e kam bërë kështu veç për close friends-at. Hajde Kush? këtu, di- Hyti Me te bajnë çunat follow tani. hyti te Instagrami që s'ke follow. Shef ca story që duan kurse shumicën jo. Vallai. Po. Hajde u leve. Majem. Sa e kam muskul drejt me eko tek Dhe më jepet që ka pasioni. të, të dyja aty. Djali. Eko tek pasioni, Aureli. Po merr, futin ai birrë, ai do. Mush edhe i dopi aty. Po, o, Greca, era qip filma dreqi, ma. Era qep. Hajde të pus buzë. I, duhet me i qep. Shi si bëri kjo kur kur e shi ça mendon tash mos ça bëra thot lëviza kokën më mirë më kishte puth. Ma të që ke pa hangë qep ti herë. O çuna, futuni te Instagrami gjithë se po futen në live në Instagram, se jena Të një vjetër në TikTok bëu edhe në jena tu fut live në Instagram se veç bëni Se çik. moj, na ngordhe, era qeni vdekur vje me këtë qep. A dojnë dhe like share. Veç mos e kthe nga unë se mbyllet live. Tash do ikim. Ha, më ti, pallë. Ore, një sekondë, atë pëlqen. Aurel, fitova, Aurel. Ha? Po dish, atë pëlqen. O, mafia, puta, Një sekondë më ti se më shmene. Një sekondë po. A të pëlqen Aurel kjo goca? Po sa vjeç sa? A, të Aurel, më i pak dorën. Po. Kush është këtu? Aureli, valla mafia. Filmo mirë gjej. Ma e të Filmova, filmova. Kjo dashuria ime. Kush? Aurel, ta rasteta në që ngej. Se Rikën do me shije? Ha? E kam seriozisht. Aurel, si të dukem, a jam e bukur? Qa e bukur je Po ti ti. mafia si Mirë, dukem. a je pederate. Qa je ti? I shurre. U ma pif që shalla. Ta bllokon Tauri. Është e lezetshme. Ori, ta rrafte ta gjë që ngel. Nga do na rrëmbesh, nga do na huaj. Nga do na Po ja huaj. për të çojmë Aurelin këtu t'i marrim ndonjë byrek të me çelo, t'i provoj erë byrek të Lushnjës. Po, dhe unë du i byrek aty. Ja, edhe pastaj ikim direkt për Po fshat. dukesh e gres më ndryshe kështu. ore. Që zë thonë të gretë? Apo dukem më ndryshe kështu? Që zë thonë të gretë? Qa, o, është lidhë me Bluetoothin, më një sekondë. Ah. Lidhë me Bluetoothin, më një sekondë. Ah. E, e Ha më njerëz. Pse, a dukem më ndryshe kështu Aurel? Po, Si dukem kështu kur jam live, kur më shef? më ndryshe. Më i bukur. Vej rripin ndihmë. Si jam më mira, më keqja, më rrëmuja. Më ndryshe. Aty aty tallësh më bota aty. Atje dukem si lla- si rrotkari. Pa shikon ti ma ti shoqja kësaj. Ti fut lojën më bota. Po nuk të fus, o qa. Ti je me njerëz. O Aurel, mos ja shi motrën në burr. Ku- A e kupton ti e vllai që ku je këtu? Deri ku je këtu sot? A e kupton që as ma di që të kam pru deri këtu ku je i shifsha motrën? Ja, këtë ta di për. A të kam pru mu, se ti ishte për parin, tha ikë rob qim, qifsha rob, se s'du me t'nimu, s'du me t'marrë shpi, ikë qifsha rob të nxorrin nga live dhe unë e futa, i thash, pse e shan mor kurve, varikaris muti e kështu. A ishte kështu? Po, po e çeli dhe dhe pse u futëm atë me. Po, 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 në fillim, a u zura për atë? Po. Po, bra. Nuk jam unë bespre me vllai, unë kam që... Ja, unë ka kuma ato të tjetri. E, veç mos ngacmoni njeri këtu në Lushnje, vlla, as një, as një gocë, as një gjë, se e kena gjithë kushërirat e shokëve, motrat e shokëve, njerëzit e qytetit, mos ngacmoni njeri këtu në Por Lushnje. ai çun mirë ka këtu? Çunat gjejmë qi gjithë qyteti, veç goca mos e ngacmoni se na vini siklet se i kena gjithë, Kjerë, vëllane. jena gjithë njofër, jena gjithë shok të mirë me njëri Po si po tjetrin. dukem më gret. Ti me rob shtëpi Ala me super plapë qeke. Jo kështu kar në kuptimin e keq, kështu domethënë ala kur i thune gocë super pill. Po. Super kar. Aurel, ala me llape. Aurel. Aurel, Aurel, ka të puthësh Aurelin live me rob shtëpi, ta çoj live i 10000 veta. Pasha Allahun ta çoj 10000 veta. Pashallahin. E kam seriozisht. Allahu është i moll. Dëgjoj të gjitha. O Aurel, ta rrafte të që ngel. Aurel, po merre mor para herë, por se i shive rob. Si? Më fute atë talli karin kjo me ty. O Aurel, ta rrafte të që ngel. Që themerime kemi vënë. Ah! Ah, veç e theme rive kene vrim. U bëm tresha brazilianën. Po katër me bëllqire se Grupi jam. azilit. O Grezë, Po unë as jam këtu? Ti si e këtu ti shofer. Okej. Je taksixhi. Shofer ambulance. Mos e kthe këtë se do mbyllësh live-in. Shi u prish Aureli, shtu i ra me dorë prapa. Ma frende, më i qik. O Aurel, rri, qik, rri, rri për te shakave. A keni vazhdu punimet e shtëpia? Po. Apo ecën? Një tret. që Ku po rrini tash që po bëni shtëpinë? Opinion. kam. Aty. Ku? Që Afër shtëpisë time me të marrë shme qira. Afër shtëpisë tate ke marrë shtëpi me qira. A ç'a do marrësh atje ti? Na, o mafia. Po. Ik ti vllai, na lekët, ik merri në byrek këtyre në gjë. Me ç'a i doni byrek? Kemi Me- qenë, me lëng. vllai. Ë? Me me lëng. Ha, me ç'a i don me mish, me gjizë, me i bën të mirë. Një nga byreqet më të mira. Arë boll bën reklam, po me ç'a i do? Me mish. Arti se a shpife robe. Gjoj herë këtu me ti na çave kari të bësi pi. S'ke në internet, po. Me ç'a i do me mish, me gjizë? Po s'kemi internet, jo. Por ç'a keni që eksitoni të live, më ktheni përgjigje herë. A vlla se na ftoi kjo. Po ti drejsh, po rri një sekondë i qifsha motrën se na shmen. Po, s'kemi. Me ç'a i doni byrek thëmë? Më që ka, mos e më Me që ka. kar. Gjizë ka me qenë me domate me O zemra, spinaq. na ik merr, ik merr 10 byrek, 5 5 me mish, 5 me gjizë, merr dhe 4 5 dhall. 4 dhall. Çalli herë vllai. 5 mish, 5 gjizë dhe 4 dhall. Okej, 5 me mish, 5 me gjizë dhe 4 dhallë. Bravo, dilte porta kryesore atje se po dal aty para. Si Grecës, o Greca, kam 10.000 veta këtu, si mos të Çave rriu. karin moj ti tash e burtuna bë si pilli Po si e ke bukur. emrin ti? Me shkronja. A unë? Ja, ja, kjo. Është live ajo, po nuk do me thënë emrin kjo gocë se s'del në për live kjo. E ka emrin Angela, për isteri. Të suri me ta ta stola e dhjetë, Greca, Po dhe nuk jam hajnë. stola, oj kare, jam varrezë dëshmorëve. Stola do ti shive rë. Jam varrezë dëshmorëve, më stola do ti shiu motrën. Qa budallashke. Ktheje kamerën para. Ti më shi, o Po një nuk nuk shef. Kam. Ajo pak po desh. Po prit se do hap se do ikim Për fshat. zotin, pa i lexu ata, a duke si stola. Ta- ta gëzosh, Për ta zotin e ma, unë se lexova hiq ata. Ë, Prit se ta hapur internetin, një sekond, se do ikim parkojmë një vend atje në fshat, e do hajmë byrek kështu do t'i shkërdhejmë robt aty mes rrugës, ha, pi, shi, vari, kari. Vit. Ore la mafia atje. Ja, marr tash mafien. Shiku na kanë ardhur gjithë çunat me biçikletë. A do nezim i qeri këtu? Ku do nezim qeri? Këtu se ka kështu, që nez qeri këtu. Ku e kere? Po këtu pra është vendi i mirë që nizë qeri. A, më ti. Me rob shtëpi e them debile. Pse, nizë qeri? Oh, shi si del kamarieri, ktheje çik, ktheje. Tregoje pak atë, tregoje pak atë kamarieri. Shi se është fans jon me zjarr. O vllai. Ishe do dur të bërë, ai erdhe këtu, kush është, qa me, ai njeh këto të tre? Kët, këtë dhe këtë? Po. Kush menon se është më i famshëm nga ta të tre? Përfshirë dhe ty. E. Po. Ti e le. Jo mu, miq mu, më. Qa ky, më qa Roja ky? karburantit. A thu? Po. Më i famshëm se këto? Po, për Kë kishe qi nga këto të tre? Roli karburantit. Po ta mendoj të kthej përgjigjen në një moment të dytë. Ik. Mirë atë sa. Ore, ke për me. Ja, i erdhi Big Mafia OTR. Thot mafia me Shi vete. si hecën, shi si hecën pjellin së më, sa si lek në çantë, si man çantë, thu është ti doli bosi i zi. Që ja, shi kokër leku s'kan çantë, vdekshi. E, e rika me 300 veta, më pata 1000 veta. Ore, ore, ore. Ore pritë flipi kjo. Po, pas po ti pse ke zbrit jashtë? I thash, po, Pse? Ajo ka di se u di. Po i shit rob, s'është tek dergës zbret njëri hy tjetri o kara. po ta shijoj lushnjën. Qa kara, vdek më pall kari. S'është tek dergë. Është qys dere. Po çuna, bëni pak share gjithë, më po share, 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 share. Po share, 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 Ke share. 10.000 like. Share, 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 share. Share të ikë për Ja vi çik drejtën në këtë. Ha? gjithë largëzit. Ja, ja, kur të përkoj aty kur të. Aurel, ta rrosë të të që ngel. Leje tash Aurelin, mër, mos e ngacmova se do të shaj. Të bëj llaf, do të eksitoj ndjenjën. Beto. O, Aurel, e di ti që unë jam pederaste? Qa je? Pederaste. Shiar, qa? Aurel, a e di që jam pederaste unë? Që do me thënë kjo, që jesh mbyth, a qa? Unë jam vesh. A je virgjë? Ej, Aurel, a ma nesi ka qenë Erika, aq pa, aq dorë, kjo sa të shite. O, Greta, na qafe bythën të shime Tash s'ka pjell nane që tash. Tash s'ka pjell nane që ulmë. Degjenerim, pata. Po të qenë rimër kurse kena shoqe. Nizër e motorin! Qa, qa mendimi ke për robt këtu në live, Ja, ej, ka Aurel, po mafia. Sa veta ke? Kthej, kthej të delet, kthej të delet, kthej të delet. Ishe kamera me ti, si shive rave, jo me vërtet se herë ka makina këtu ka kamera, vodhi ishe. E, atë i kem vjellë dhe pulët e. Na gjinë rëp na vrasin tani në maj. Na Ishim fort, të të gjithja mes ditës. na qinë rob të ta vrasin mal. Që po ndodh? Po vjedhin këtë si që vollë di? Leje këtu, bllokoje këtë herë në burr. Nuk ka për të, ej, ika po vi për pak. Laj, fal se po vi për pak. Mu do i shkërdheva motrën. Po mirë atë, po na fut dhe ne këtë mes. Po ti për çaj ikë, ti për çaj hoqe brek. Në çaj fa? Po ti me tanga je pse pse hoqe ti si live. Në çaj fa? Si rap mirë ne i hoqe dhe kjo. Ha? Dita më e bukur sot e jetës time. E na mbledh gjithë bashkë. Hajde ore, hajde ti këtu. Ditë e bukur, ha? Ka prej Prit se mbaj unë. Ja se se ma ndodh se më dhimesh. Dhe ikin si për të pjera ullirin. Nga futin si të mbyll. Ma jep dorën. Ti me bosh. Po bëjnë gjë. Po ma jep dorën. Bëjnë gjë. Më vrani zemër. Më vrani zemër. Më vrani zemër. Ej, Prezanto pak për publikun që nuk njeh. Rri se, prit, prit, një sekond, një sekond. Një sekond. Çuna, i lëmë shakat, i lëmë... S'kam ku me lënë mor pinjollë, bur. Futë mrena i e ke bagazh. Po prap dielli nuk hyn bagazh mor kar. Telefoni as është këtej, duhet telefon. Aha, do me pa aha nga dielli. E, dil pak nga ne goca. Po këtej. Po këtej. E, prite vlla. Nuk po marrët me kutalikët. Të më qo unë për një cigare, i shqipë të ju. Se ja pi cigaret ja Aurel? Pi cigaret ja Aurel? Pa ja rrët kari, mos pi cigare. Mos e ishi motrën në burr. Se që ka? Pa ja, ti si e vari kari si Erika. Ku pi cigare, Ti, prap mus. ti pi tek. Po, shife na, veni gjithë plot. Veni plot. Ore, nuk ka pa, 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 një sekond. Një sekond. Ku karin me lënë këtë mur burr? Gjeta, gjeta, hajde se e lem këtu. Po këtu s'duket mirë. O, hajde me dy. Ja se s'du më. E, shi qysh që s'po hanë më dreq. O motra, dil te, dil te, dil te. Këte, këte. S'kena ku me dal me i shqipsha motrën pjë. Okej, s'po me ane. Pa jo, dhe jo. A zbresi më poshtë. Do të lem. Ku? E, Po nuk ka kështu valë aty, veç do ikim. A do ikim te i mal fare atje në mal? aty që ishin bashkë? E. Ikin vallai. Ha? Ikin. Hypim atje, o, atje, larg fare. Po më, më na marrin kot këtë orë. Mirë, Po qa? s'ma shkot atje se vje poshtë. O, di se jash atje? A, a ecën do të për prap? Si jo, se çajn karin ka kështu ujë që rarin vari karin. Për kokë të motrës, kam e vërtet. Ka ujë, Gjëri në çifte. ka kështu ujë që rarin çajn karin. Po më qifta mi. E kam seriozisht, a ecën do të vrap? Po. Po ti Aurel? E. Këtë gocën le ta hajë se kjo s'del live. Do që Qa thot kjo? Njerëz na ngecet të më kuraj se më kurmas dhe bukën. A, di i kemi në ushqi se se do më jetën. Më mbi Instagram. Internet edhe. Kena internet i qipsha ro, po, po menoj ku me shku. Po menoj ku me shku ja qipsha motrën. Të lejmë atë. Ka internet, më qa bo? Ani brek. A ikim Berat, ja qim rop. Berata. Në Berat, e, po në Berat më. Që dua ne unë? Ha? Që dua ne unë? Po vesa ka se pak. Të do me kështu kam e bërë. Ku karin me ik më vlla? Hajde dhe ikim gjemnë e vend këtem fshat, hajde. Hajde. Ik mër të shifsha familjen pjesën açave karin të komentu si fis qirë. Të shifsha grum goj, ku je erë pjell motrë. Ik se ti shiva rop në pjell, rop qirë. Të shifsha familjen pjell, Yërë se ju shiva rop, rop qira. Y se au shiva familje, au shiva familje. Të 3000 pozitiv, 3087 pozitiva, 13 negativa. Ju shif Qa rop ju 13 negativave. Ju kësi ju shiva motrat në pjellë. Ylle, futi që ka do atletët mrena. Futi ato atletët mrena. Ala Willy, a shumë pikë të gauë të drejtë? Futi atletët mrena, futi.